Horoskopi ditor, 25 maj. Ajo që dukej e vogël mund të kthehet në pikën që ndryshon gjithçka. Ka ditë kur njerëzit presin një shenjë të madhe, por 25 maji mund të funksionojë ndryshe. Një bisedë e zakonshme, një zgjedhje që duket e vogël, një ndjesi që nuk e merr seriozisht ose një rastësi që nuk e vlerëson, mund të bëhen pika që ndryshojnë ritmin e ditës. Disa shenja do ndjejnë sikur po afrohen drejt një qartësie që nuk e kishin prej kohësh. Të tjera mund të kuptojnë se nuk është më koha për të pritur. Kjo nuk është ditë për të ecur me zakon, sepse ajo që fillon në heshtje sot mund të ndikojë shumë më gjatë nga sa mendon. Dashi. Një situatë që e kishe lënë në pritje mund të fillojë të kërkojë një reagim më të shpejtë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se koha nuk po ecën më me ritmin që kishe menduar. Një moment i vetëm mund të tregojë se një zgjedhje e vogël mund të ndikojë shumë më tepër nga sa duket. Në punë, një zhvillim i papritur mund të shtyjë të marrësh një hap që e kishe shtyrë prej kohësh. Në marrëdhënie, një reagim i sinqert mund të ndryshojë atmosferën pa pasur nevojë për shumë fjalë. Mos kërko garanci për çdo hap. Është një ditë për të lëvizur me më shumë besim dhe më pak hezitim. Nëse arrin të mos humbasësh momentin, mund të hapësh një drejtim të ri. Demi. Një ritëm që dukej i qetë mund të fillojë të ndryshojë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po ecin më shpejt nga sa duken. Një moment i vetëm mund të tregojë se nuk ke nevojë të kontrollosh çdo detaj për të kuptuar situatën. Në punë, një lëvizje e vogël mund të krijojë më shumë stabilitet në vazhdim. Në marrëdhënie, një sjellje ose një fjalë e thjeshtë mund të ndryshojë mënyrën si e sheh ditën. Mos e ngatëro qetësinë me mungesën e zhvillimit. Është një ditë për të parë më larg se ajo që duket në sipërfaqe. Nëse arrin të mos rezistosh ndaj ritmit të ri, mund të kuptosh se disa ndryshime po të favorizojnë. Binjakët. Një ide që lind papritur mund të japë ndjesinë se disa gjëra po fillojnë të lidhen më në fund dhe kjo mund të ndryshojë krejt ritmin e ditës. Një moment i vetëm mund të tregojë se nuk është mungesa e mundësive problemi, por mënyra si po i sheh ato. Në punë, një komunikim ose një takim mund të hapë një mundësi që nuk ishte në plan. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të krijojë më shumë afrim nga sa prisje. Mos e shpërnda energjinë në shumë drejtime. Është një ditë për të zgjedhur atë që ka më shumë potencial dhe për të mos humbur fokusin. Nëse arrin të ndjekësh atë që po hapet tani, mund të surprizohesh. Gaforja. Një gjë që e ke ndjer prej disa kohësh mund të fillojë të bëhet më e qartë dhe kjo mund të japë ndjesinë se disa përgjigje po afrohen. Një moment emocional mund të bëjë të kuptosh se nuk mund të vazhdosh duke pritur që situatat të ndryshojnë vetë. Në punë, një zhvillim i vogël mund të ndihmojë të shohësh më qartë drejtimin. Në marrëdhënie, një heshtje ose një reagim mund të ketë më shumë kuptim nga sa duket. Mos kërko të kuptosh gjithçka menjëherë. Është një ditë për të dëgjuar më shumë atë që po ndjen. Nëse arrin të mos e injorosh intuitën, mund të kuptosh diçka që do të ndikojë në ditët në vazhdim. Luani. Një situatë që dukej se nuk po lëviz dhe mund të fillojë të japë sinjale të reja dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po ndryshojnë pa bërë zhurmë. Një moment i vetëm mund të tregojë se nuk ke nevojë për më shumë forcë, por për më shumë qartësi. Në punë, një zhvillim i papritur mund të japë mundësinë të tregosh aftësi që nuk i ke përdorur prej kohësh. Në marrëdhënie, një gest ose një bisedë e thjeshtë mund të ndryshojë krejt atmosferën. Mos e ngatëro qetësinë me mungesën e mundësive. Është një ditë për të parë më larg dhe për të mos reaguar vetëm nga krenaria. Nëse arrin të lëvizësh me qetësi, mund të hapësh një derë që nuk e kishe parë. Birgjëresha. Një gjë që deri tani e kishe analizuar shumë mund të fillojë të bëhet më e thjeshtë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se jo çdo përgjigje vjen nga mendimi i tepërt. Një moment i vetëm mund të tregojë se disa gjëra kërkojnë më shumë veprim dhe më pak krahasim. Në punë, një detaj që të tjerët nuk e vënë re mund të japë një avantazh të rëndësishëm. Në marrëdhënie, një ndryshim i vogël në mënyrën si komunikon mund të sjellë më shumë afrim.
Mos kërko të kuptosh çdo hap përpara se të lëvizësh. Është një ditë për të besuar pak më shumë tek rrjedha e gjërave. Nëse arrin të mos e lodhësh veten me perfeksionin, mund të fitosh qetësi. Peshorja. Një ekuilibër që e ke mbajtur për një kohë të gjatë mund të fillojë të ndryshojë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa zgjedhje nuk mund të shtyhen më. Një moment i vetëm mund të të tregojë se qartësia nuk vjen gjithmonë nga pritja. Në punë, një mundësi ose një ndryshim i vogël mund të të shtyjë të shohësh gjërat ndryshe. Në marrëdhënie, një reagim i sinqert mund të të japë më shumë qetësi se sa një heshtje e gjatë. Mos e mbaj gjithçka në balancë vetëm për të shmangur lëvizjen. Është një ditë për të zgjedhur atë që të jep më shumë qetësi reale. Nëse arrin të mos shtysh vendimet, mund të lehtësosh shumë gjëra. Akrepi. Një situatë që duke i mbyllur mund të jap një sinjal që ndryshon mënyrën si e sheh vazhdimin dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se jo çdo gjë është aq e qartë sa dukej. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një informacion i vogël ka më shumë peshë nga sa mendon. Në punë, një zhvillim i heshtur mund të të jap avantazh nëse arrin ta kuptosh në kohë. Në marrëdhënie, një bisedë e thjeshtë mund të hapë një drejtim që nuk ishte menduar. Mos reago menjëherë vetëm sepse emocionet bëhen më intensive. Është një ditë për të ruajtur qetësinë dhe për të kuptuar ritmin real të situatës. Nëse arrin të mos nxitosh, mund të kuptosh shumë më tepër. Shigjetari. Një drejtim që e kishe parë si ide mund të fillojë të duket shumë më real dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa gjëra nuk kanë nevojë për më shumë kohë, por për më shumë guxim. Një moment i vetëm mund të të tregojë se nuk është koha të presësh derisa gjithçka të jetë perfekte. Në punë, një mundësi e vogël mund të hapë një zhvillim më të madh se sa duket në fillim. Në marrëdhënie, një afrim ose një bisedë mund të të tregojë se disa gjëra kanë ndryshuar pa e kuptuar. Mos e harxho energjinë duke menduar shumë për rezultatin. Është një ditë për të bërë hapin që e ke shtyrë. Nëse arrin të mos hezitosh, mund të fitosh një ndjesi shumë më të fortë lëvizjeje. Britsjapi. Një strukturë që e kishe ndërtuar me kujdes mund të fillojë të kërkojë ndryshim dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se jo çdo stabilitet vjen nga mbajtja e gjithçkaje njësoj. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një ndryshim i vogël mund të sjellë më shumë qetësi nga sa mendon. Në punë, një zhvillim mund të të detyrojë të ndryshosh mënyrën si po i organizon prioritetet. Në marrëdhënie, një bisedë e qetë mund të të japë një qartësi që nuk e prisje. Mos kërko të kontrollosh gjithçka deri në detaj. Është një ditë për të parë se çfarë duhet liruar dhe jo vetëm çfarë duhet mbajtur. Nëse arrin të jesh më fleksibël, mund të ndjesh shumë më tepër lehtësi. Ujori. Një mendim që të duket i çuditshëm në fillim mund të bëhet pika që ndryshon mënyrën si e sheh ditën dhe kjo mund të të japë një ndjesi që diçka po hapet. Një moment reflektimi mund të të tregojë se nuk të mungon përgjigja, por besimi për ta ndjekur atë. Në punë, një ide ndryshe nga zakonisht mund të të japë një avantazh që askush nuk e pret. Në marrëdhënie, një komunikim i papritur mund të krijojë më shumë afrim se zakonisht. Mos kërko të përshtatesh me çdo pritshmëri. Është një ditë për të provuar një ritëm të ri dhe për të mos u kthyer tek e zakonshmja. Nëse arrin të ndjekësh atë që po mendon, mund të surprizohesh. Peshqit. Një ndjesi që e kishe lënë në sfond mund të bëhet shumë më e qartë dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa gjëra nuk mund të mbeten më në pritje. Një moment i vetëm mund të të tregojë se përgjigjja që po kërkoje nuk ishte larg, por thjesht nuk po e dëgjoje. Në punë, një zhvillim mund të të ndihmojë të shohësh më qartë drejtimin që duhet ndjekur. Në marrëdhënie, një reagim i vogël mund të zbulojë një emocion që nuk ishte shprehur më parë. Mos e injoro atë që po ndjen vetëm sepse nuk duket logjike. Është një ditë për të dëgjuar më shumë veten. Nëse arrin të mos largohesh nga ajo që po kupton, mund të ndjesh më shumë qartësi. Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos harro ta mbështesësh videon duke vendosur një like.
Shkruaj edhe një koment më poshtë dhe për këtë video shkruaj fjalën ndryshimin nëse mendon se kjo lidhet me ty. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.